Ti në këtë big vajzave nuk i bërtet. Në këtë big ti vajzave nuk i bërtet. Ça ke pra? Në këtë Ça ke? Ti vajzave nuk i bërtet. Ti deli zot veti, ça ke ti? Në këtë big. Pa di unë ku i bërtas, të them rregull. E di unë ku i bërtas. Në këtë big. E di unë ku i bërtas. E di unë. E di unë. E di unë ku i bërtas. As edhe një E di unë pra ku i bërtas. E di unë. Në rregull. Pa di unë. Në këtë pa di pas as edhe një vajzë. Pyet për kush ty, pas pyet kush ty. Pas llogarisë po. Ty hajde, hajde deli zot. Hajde deli zot. Ju do dojë të zot. Deli zot. Hajde, ik se t'jeni reaguaj si herë. Angelo. Ik herë se t'jeni reaguaj, jo marrë ti Ik herë. Ik herë. Po, mos e Ik herë. Ik se t'jeni reaguaj. Ik herë. Ec. Vazhdo. Ec. Vazhdo. Ec bro. Angelo, hajde. Hajde. Mos mos bi pre provokime. Mos është provokimi. Po lej gjanat, mos bi pre provokime se nuk ja vlen me fol kësi gjana pa lidhje, jeni duke për gjana pa lidhje. Jo ky, po asnjë këtu t'i bërtasi një vajze. Gjithë kush e ka zënë të vajnë Këtu jena, këtu jena në kushte të barabarta tonë, debati, lejohet, dhuna nuk lejohet. Po. A kupton? Dhunë verbale. Fjalë banale nuk lejohen, më ofendu, më fal. verbale.